nga zemra, Zef është aktori i madh dhe kam derin që jam me te. Kam derin që jam me Zef Teder. Me mujt pak me imitu këta qivnis. Ore, Zef vë të kikin. Ore, do të gjobasë dhe jove, ore, nuk jam unë nga jugu, nuk jam shkërdan nga jugu, ore, jam nga Kosova. Po se po vëdov, se ti po fletë me mojët fusus marvesh, kom që e feronë me thuel, loronë. Të honë shalloqë kënë në ty. E, mërdhek i gazi, se para se më dalë të para juve, të nderuar a zonja zotri, vlazën e motra, e kemi një zonjë ushat vlorën atë kantarën, e ruit zotë, po e mirë është. Si dojtë, mi ka dhëmë si inëgji, ma ka synin filgjalli, mi ka vetat gajtalli, ma ka unën ka lepli, duka të li trupit e qatë ati unë. E ju tjetë tri që jenit pa martumë, Allah i dhe në zinani pritën si dhe pejtuit, ju tërpë haneje. A e dini pëse? Se e dini që kam ta? Ju këshyrë ke përperde që atje se na qëshie, ma din që kem qep me këshyra, one i vloan, i motëra, i kojshia, i shoka zen. Kështë e kështë e në të ke, o a gja sabri, qka, ku që farë djetë mirë, jo që farë djetë mirë, ani që si vike keqë, edhe pa letra me konën, pa letra ta me konë isha shku për ta. Dhe me këpa letra, që ashtu rino, dhe me këpa letra dhe mos mi pas letra me vizë, të dzeja, beja, eqë, edhe pa të atin, bënë. Ani për Florë, e me shkon të atonë zemra, ti? E ju mutra dashërë, ju treja që keni me urrit, se zote kalon me mordikon, isha dhe dhe ju e mërni kon t'jauton zemra, e ju t'jem tri kon t'jauton loqka e zemrës. Ishim një koncertu në Prizren, ishin ardhë burrat me grafë. Naturisht po Prizreni pa t'jeshen si lopi që dhe lanë, si natë lopit kur dhojmë pasha koronin, qa shumë e dojmë koronin, kuf, shtatë, sabat, dhizni ferera, dine që tjetë akshombe, qëvar koronin, qëvar amobe. Si e ka Arabia po zotin, se ta që ke po që shënë mod, halë më këndi me në, në së në më lënë më këndë në, ka më këndi më në, ka prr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 
eksplodimin me këto kompoteve atë, ja këto thosin ti çu zbomonte. E shkuam në Prizren, një koncert i madh, një 3000 vjet, na kishin liu, ishin ardh ta burrat e Prizrenit, burrat, si thonë jo burra, po burrat. Disa janë burra, disa burra, disa burra. Ishin ardh me gra, boll mirë, dolat janë skepi, shoni me ishin ardh krejt me familje, po do, që ju ka, që shtoj, ta si sprynë në fladën, e të të që ju fry në fladë, qysa që janë, që ju fry në fladë, pe i tutët si kanë marë grotë, ati do që stutët, po e merë pe i dashnije, pe i dëshire, thot hajde gruse, po shkoj me po një koncept, qyrim ku shka po thot, e thot, tutëm do, pe i grave, thot, hajde gru, hajde zem, na jem, hajde se me lo zem, mes po thras, me shku sonë të në koncept, se kanë me naknue, me bo mor, kena mu, no, as atin, hajde, ako zem, rë, të dy një plasi, pe merë, po, ajo hun leshe, venë si, aj hun leshe, gruja hun leshe, i tutë.